Një aksident i rëndë u regjistrua mbrëmjen e së dielës në aksin Lezhë Milot, rreth orës 21 përplasur tre automjete, ku si pasojë përplasjes ka ndërruar jetën në vend ngjarje drejtuesi automjet tip Opel i pa identifikuar nga policia. Ndërsa shteta si are 23 vjeç, drejtuesi i automjetit tip Ford është në kujdesin e mjekëve. Për këtë aksident, grupi hetimor vjoj veprimet në vendngjarje për përcaktimin e rrethanave dhe shkaku të aksidentit. Gjithashtu më herë gjatë pasdites, një tjetër aksident u shënua në aksin Lezhë-Laç, pranë vend të quajtur kryqëzimit Talës. Dy automjete janë përplasur njëra me tjetrën ku si pasojë goditjes së Ford, njëra nga makinat ka përfunduar në kanal në anë të rrugës. Edhe në këtë aksident kanë vetë të plagosur dy personë të cilët dërguan në urgjencën në Spitalin Rinald të Lezhës, është dashur ndërhyrje policisë, punojës zjarfikës dhe banorëve për të nxjerrë të dëmtuar nga automjeti që përfundoi në kanal. Por edhe kjo hënë ka nisur me aksidentin në Lezhë rreth orës 9:30 në qendrën e fshatit Kotër të njësisë administrative Dajçi në Lezhë, motomjeti me drejtues shtetasin Francesc Mazogaj, rreth 30 vjeç, është përplasur me mjetin bujqësor zetor me drejtues shtetasin Gaspar Daia. Si pasoj është dëmtuar shtetasi Mazogaj, cili është transportuar në spital ku është në kujdesin e mjekëve, aktualisht në gjendje të rënë shëndetësore. Sipas burimeve, motocikleta po lëvizte përgjatë një rrugë të fshatit Kotër dhe në një kthesë nuk kanë konstatuar mjetin bujqësor dhe përshëndetje shpejtësisë e ka goditur atë dhe ka dalë jashtë rruge.